nuk ka lidhje dhe me nxit adrenalina apo me nxit citatën. Por une çka kisha dosh për shembull për këtyre djemve, me jap maksimumin. Sepse pishot as pe japin maksimumin trener? Po jo, une jo mi bindën që këta pe japin maksimumin, po ndo sene kur pishon duele, kur pishon për mjen një bindë e dyqysh si kur më rujtë, si kur pe kanat frikën, mos pëllendohen, ma ndej pilojnë ekipe tonash. Duhet me ditë që Fanela Kosovës është shumë eronë. 90% futbolistave e përfundojnë karierën, ndrojnë me vesh këtë Fanel. Kjo Fanel është tjetër, kjo nuk krahasohet me klube. A thu që më nuk po e ka ndjenjën si në fillim? Po, jo, ndjenja... Pas në fillim kam pas ekipe matë vogla, tash disa prej lojtarve që i gëzojmë suksesit të tyre, kanë lëviz në ekipe liga matë forta, edhe po bëjnë kalkulime kështu për të ruajtur vetën që mos të rrezikojnë paraqitjet tek ekipet të tyre? Në fillim është e vërtit që ka qenë një ofërim ma ndryshe, por ti me pas për shembull, për ball një sponjë, edhe me tregu lojë cilësore, ti vetëm ja ngrit nivelin vetës. Sepse këtu ka shumë skaut, ka shumë menaxhera që kanë me të përcjellë. Thuaj se kjo ka me qenë ekranin televizive në gjithë botën. Edhe tash, deshtëm apo nuk deshtëm, ardhja e Spanjës tu neve na ka bënë reklam shumë të madhe. E vërtetë. Dje pam tek çeron sy tek ndeshja Unistenishit, ishte Rio Ferdinand që përcjellte Angli Kosovë Unistenë. Se nuk është lehtë për shembull ty me